E tash i kusë të dashur, kemi në studio 2 tëftuar edhe që cakëm në fillim, në falni, që cakëm në fillim, sot para shumë kjo dit kam e ju dhe dykur i nisë edhe krejt aktiviteteve që ata i ka në studio. E kemi tëftuar Bajram Emetin dhe Dea Lala, pjestar, aktivist të organizatës studentore SKV, studim, kritik edhe veprem, kështu që para shumë. Po kuptohet se për çka kemi me folë, kështu që unë fillimisht po duam ju përshëndetë, mi ju thonë mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën. Organizata studentore SKV, si që është tablereta student, kritik edhe veprim. Pse këtë emër? Atëherë studim, kritik, veprem, është lëvizje... Unë e thash student, më thonë studim. Gjithsesi, është ndërlidhur besoj. Është lëvizje studentore themeluar në prill të vitit 2010 dhe që nga ajo kohë është angazhu për subjektivizimin e studentit dhe vedisimin e tij për rolin e rëndësishëm që ka si në universitet ashtu edhe në shoqëri. E përpos kësaj, studim kritik veprem është angazhu vazhdimisht për barazi dhe drejtësi në shoqërinë kosovare, gjë që mungon në shoqërinë tonë. Ne që nga ajo ko jemi angazhu që ta bëjmë pra studentit të vedeshëm që studime e bën më të letë, na bën të vedeshëm, ndërka që kritika në ndimon për të pasur më shumë suksese gjatë angazhimit tonë, gjë që e nënkupton edhe së këvën kështu në vetë vetë. Me undoj tash të e the përshuajte pak një historik prej vitit 2010, apo nga të regoni pak a shumë krejt arritin dështë që i keni po adhe që i cilëson ju si të sukses shme gjatë kësaj kohë, duke u bazu në faktin që shumë shpesh ndështë kjo puna e studimeve edhe se krejt unë më konë studente, irza studente, edhe krejt e kemi pas ndështë ka një kohë kur kemi pas pak pa drejtësi ose nuk na u kanë ofru krejt ato që kemi dashtë. Cilat kanë qenë ato që me ndoni që i keni arritë dhe ja keni dalë? Po, organizata studentore për barazi drejtësi studim kritik veprim, në këtë vetë e ka me 12 prill, e ka bërë se 12 vjetëve në soj, por gjatë këtyre viteve, kjo organizat ka qenë gjithmonë aktive, ka qenë gjithmonë me rezistencë aktive, me punë, me angazhim, me përkushtim. Aja të cilën vlenë më së shumë të më përmend, është se vitin e kalumë për edhe këtë vetë në të gjitha komunët e Kosovës, se ka prezentua Universitetin e Prishtines, por përveç kësoj një gjithë të jetë rëndësishme është sepse ka mbajtur kurse për kandidatorët, cilat është për nëzërës, cilat kanë për me hyrë në prujimin e maturës, gjithë që është të jetë rëndësishme, pse rëndësishme sepse shumica studentëve nuk, nëse kësha mujtë me thonë, nuk jenë të njëftum për materialin, për lëndët të cilat kanë mësu për mu pregatit fakultet, e po organizata studentore e SKV ka qenë gjithmonë pra në tyneve, po ashtu nëse SKV kemi takuar shumë përfaqësues të institucioneve të ndryshme, me të vetëm qëllim që studentët me qenë të informum se ku mundem ju drejtu në të armën, kërkisa tyne ose diçka që ju në vitit për shumë. Për pas kësaj, qështë të cekat dhe në fillim, se këvaja është angazhu vazhdimisht për barazi në shoqërinë kosovare dhe një ndër hapat e parë që ne kemi cilësuar drejt barazis ka qenë arsimi publik falas, kërkes kjo e ka hmoqme që nga themelimi së këvës, e kjo kërkes është arritur nga viti akademik 2021-2022, arritje kjo shumë e rëndësishme si për studentet ashtu dhe për shoqërin e vendit tonë. Tash, jemi afru në faktës zgjedhjeve dhe studentore. Qka është qëllimi ju, ose qka premtoni ju që keni me ju ofrua krejt aty në studentave që veç se ju votojnë edhe mendojnë që ju jeni të duhurit për me i fitu këto zgjedhje? Herën e fundit, kur janë bajtë zgjedhjet studentore, ne nuk kemi garu në zgjedhjet studentore pra të fundit, për shkak që janë bajtë në formatin online dhe
për shkak të mundësisë lartë të manipulimit të votave të studentëve, kemi cilësu se nuk është një garë e drejtë, andaj edhe nuk kemi hyrë në kandidaturë, ndërkaq këtë vetë ndonë se kushtet janë për të mbajtur fizikisht zgjedhjet studentore, Këshilli Drejtuesi UP-s ka thyr prapë rregulloren e miratuar vetë nga ata, dhe zgjedhjet studentore sërish do të mbahen në formatin online, por këtë herë ne jemi përgatitur edhe për këtë format dhe kemi kandidu për zgjedhjet studentore. Në këto zgjedhje studentore do të kandidojmë me numrin 13 dhe disa nga prioritetet tona kryesore përpas barazisë dhe drejtësisë që kemi qenë të angazhuar deri më tani, do të jemi zë i fuqishëm brenda universitetit për çdo padrejtësi dhe parregullsi që ndodh brenda universitetit dhe që e prek studentin. Ndërkaq sa i përket prioriteteve të SKV-s, besoj mundet me fol Bajrami pak më shumë. Faleminderit Dea. Se përket prioriteteve kemi menduar duke filluar nga më e thjeshta, cilat janë shumë e rëndësishme, për shembull ID kartela, nëse studentëve vetëm ja që na vlen ose që e përdorim është për mi përcjell vijoshmërinë, ndërsa ne kemi menduar që përmes saj me përdor për lirime të ndryshme, për shembull biblioteka, libraria, shërbime mjekësore, pajisje teknologjike. Përveç kësaj ne kemi menduar edhe digitalizimin në Universitetin e Prishtinës, së të gjitha universitetet e tjera moderne, por një hap drejt digitalizimit të kemi parë edhe montimin e monitorëve, të cilat përmes saj studentët dhe profesorët mund të qasen shumë më lehtë në literaturën, provimet ose diçka të ndryshme. Madje ne kemi menduar edhe një shtyp shkruajnë në Universitetet e Prishtinës, e cila ja vlerëson shumë studentëve, si po ashtu e rritë dhe një efikasitet dhe cilësin sa më të matë të mësimit. Sa me ndonë ju që është nevojshme me pas aktivitetet të tila sa i përket pjesës të studentëve, ose sa me ndonë që ju jipet hapsir për me mbajt aktivitetet të tila, ju veç në tash në kuadrë të zgjedhjeve që jëmë, po gjatë gjithë vitit? Anës studentore dhe provime vligjeratav, ne konsiderojmë se shumë rëndësishme që të ketë brenda Universitetet të Prishtinës edhe aktivitete jashtë studimit, jashtë jetës studentore. Për shembul, ne në zyre tona kemi zhvillu për gjatë këtyre vitev klube të ndryshme debati, klube filmi, pastaj kuize dhe gara diturie, të cilat gjithmonë janë në dobi të studentit dhe e bëjnë jetën studentore ndoshta më atraktive dhe jo monotone. Kështu që si konkluzion e konsiderojmë shumë të rëndësishëm aktivizmin studentor jashtë jetës studentore. E me ndryshimin e viteve ose me kalimin e viteve se jeni një organizat që funksionon i tashë një ko, sa vreni ndryshim në interesimin e studentve për me u bo ose për me ndërmar me qenë pjesë e organizatës tjuj edhe për me ndërmar edhe aktivitete tjera? Një prej qëllimeve kryesore të SKV-s, krahas atyre që i përmendëm dhe i tash, është edhe për vejdisimin e rinisë së Kosovës, për rëndësinë aktivizmit studentor, politik, por edhe vullnetar brenda komunitetit tonë. Kjo sepse studenti dhe rinia e Kosovës ka me të vërtet potencialet dhe kapacitet për me kontribu në shoqëri. Andaj edhe ne kemi qenë vazhdimisht të angazhum që me rrit dhe me rjetizu organizatën tonë studentore dhe mund të themi se tashmë kemi një numër mjaftë të madh të aktivistëve që angazhohen vazhdimisht në njësitë e tyre akademike. Edhe ndoshta më ndalë të kjo pjesa, se sa ka interesim për me marë pjesën për aktivitetet të tila ose me qenë pjesë e organizatës edhe qysh mundën me u bo tjertë pjesë e kësa organizate? Pjesë e organizatës sonë studentore mund të bësh për mes flet aplikimit online, por edhe mund të na vizitojnë në zyre tona në Ulpian. Besoj që kreti kanë të lita ta që kanë dëshirojnë me u bo pjesë. Na kemi pa që ka organizatat të tila të shumë të ndoshta edhe në përqytetet e tjera. A ka mundësi ndoshta ndonjëherë me pas edhe në i bashkëpunim ose thjesht me nda mendimet edhe me organizatat e tjera ku është qëllimi kryesor studenti edhe pjesa e studimeve?
Sigurisht që po, SKV-ja është shumë e hapur për bashkëpunime, kudo që priket interesi i mirëfillt i studentit. Ne përpos organizatave studentore që veprojnë në Kosovë, kemi bashkëpunime dhe lidhje dhe me organizata që veprojnë edhe në Shqipëri dhe jashtë vendit, gjë që e bëjnë edhe më të mirë pra organizimin edhe aktivizmin rinor dhe studentor. Tash edhe kur jemi ka fundi, gjithmonë edhe po afrohemi tashmë edhe veç kohës zgjedhjeve, që nuk po e di saktë kështu datën në cilën datë edhe kanë me mbajt zgjedhje studentore. Okay. Me 10 qershor, tash edhe kur jemi tu afru, do me dhe kam bejtë edhe pak dit, cilat jenë do shtarëshvjet, pse njerëz, pse studentet në fakt duhet me votu së këvën? Zgjedhjet do të mba me 10 qershor, asyja pse studentet, unë i bëj apel ose kërkoj votën për të gjithë kolegëve, është sepse nësë organizat, është, qysha tha dhe janë fillim, prioritetet ose kryesore ndrejtësia, luftimi kundër padrejtësive, rritja e cilësisë arsimimit, reagimi kundër ngacmimeve seksuale, kundër opozimit të ndryshme, po edhe me një fjalë, me përkrosje, me mbështesje ke vend, sepse kemi një universitet për studentet. Atë ku vëmendja ose interesa kryesore do të jenë për studentet, edhe ne për këtë kemi punuar bajegi mjaftshëm, ku kemi shtrirë në 14 njësi akademike me 300 kandidat për këshillë për senat, dhe besoj që jemi me të pregatitur se kur do me parë, dhe ashtu si që kemi qenë pranë student dhe pa qenë në përfacimin e student dhe besoj që do t'jemi edhe pasi që të arrim fitoren tonë. Ju e thatë që vitin e kaluar nuk keni kandidu, nuk keni marë pjesë në këto zgjedhje, po para viteve të kaluara, qysh shkojnë zakonisht këto zgjedhje dhe sa keni prishmëri për këtyre zgjedhjeve këtë vetë, se tash pak këta më kështu se ato zgjedhjet që janë në politikë, po po ja u bëjmë edhe këtë pyetje, qysh e pritni që kanë me shku tash këto zgjedhje këtë vetë? Vitet e kaluara ka pas mjaft shumë raste kur janë keq përdorur votat dhe ka pas manipulime të ndryshme. Këtë vetë po shpresojmë që do të ndrojë pak sistemi votimit dhe studentët kanë me qenë më syhapër se këtë do të votojnë, ndërka që vota e studentëve të Universitetit të Prishtinës për SKV-n ka me qenë vot për studentët, kjo nga se SKV-ja prej themelimit të saj është organizata dhe përfaqësimi më i denjë e më serioz deri më tani. Andaj, ne qysh kemi qenë pranë studentit deri më tash, do vazhdojmë të jemi për ta dhe me ta gjatë rrugëtimit tonë. Po e zëmë që më dhe qërëshor SKV-ja ka me qenë fituse e këtyne zgjedhjeve. Qa keni planifiku cili ka me qenë aktiviteti i parë që ndoshta pas zgjedhjeve keni me fillu, veç me startu ndoshta me kejta të agendën e juj që veç se i përmendet edhe shumicën e gjanave në që ka e një të fokusum? Universiteti i Prishtinës dhe njësit akademike kanë sfida dhe problemet shumëta, duke fillu nga problemet me objektet të fakultetev, pastaj kushtet e laboratorev, të pajisjev teknologjike e laboratorike e kështu me radhë, të cilat do t'jenë fokus i udhëheqjes tonë në parlament studentor, ndërka që sa i përket prioritetëve, i përmendje edhe bajrami, do t'jetë fuqizimi i ID-së së kartelës së studentit, shtyp shkronja e UP-së, që është shumë e rëndësishme të jetë funksionale dhe të formohet, pastaj digitalizimi UP-së, reagimi ndaj çdo padrejtie dhe parregullësie që i ndodh studentit e kështu me radhë. Bajram dhe Deja, na ju falenderojmë shumë që u bët pjesë e emisionit herët edhe që i ndodh këto informacione me ne e na ju urojmë shumë suksese juve me 10 qershor edhe shpresojmë që kushtet edhe krejt gjonat kanë me qenë matleta edhe matmira për krejt studentet. Ju falenderojmë shumë.